ka grabitur votën ton drejt regjimit që po mohon të drejtat bazë kushtetuese të përfaqësuesve tuaj në parlament, drejt regjimit që ka krijuar instrumentat identike represive si ato të diktaturës komuniste. Çfarë ndodh tani në parlament? Tani në parlament, dy laro, mercenar, Teddy Rams, apo tre se se disa janë, kanë ardhë, prisni, kanë ardhë, pasi kanë vendosur në kundërshtim me kushtetutën, privimin e lirisë ndaj meje, tani, jo që stërhiqen, por si e prorë të parlamentit për shkak porosive të dirams, vinë të rëndojnë masat ndaj meje. Çfarë është kjo? Çfarë tregon kjo? Kjo është dëshmia më flagrante e një shteti monist, ku parlamenti, prokuroria, policia, ushtria, siguri, fali, shërbimi informativ, janë në duart e një njeriu, kontrollohen nga një njeri. Ju duket i fort a ju? Jo, është kalpsir, ne që zvarritëm bustin, do të krejmë nga pushteti. Shpondon sot në parlament, në komision, po votoj ligjin, i cili ndalon hetimin e Edi Rams. Jo Edi Rama, i bindur tjeshti se s'ka ligj, që do na pengoj ne, pa hetuar vjedhjet tuaja, pa hetuar vjedhjet që i kërë bërë shqiptarve.